titujt kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama, prokurori i ri Partia Socialiste do abstenojmë, Tom Doshi do ta votoj. Votimi për Adriatik Lallon deklarohen pro Dule dhe Dritan Prifti, deputeti i PS-s, nuk bëj lojra në dëm të vendit. Berisha ulet në karrigen e Ismail Qemalit pas 100 vitesh shtetësi për të gjithë shqiptarët jashtë. Mbledhja e qeverisë në Muzeun e Vlorës, albanofobia ndaj shqiptarëve, zhduket vetëm me bashkimin e tyre. Buxheti Ministria e Mbrojtjes shkurton 500 ushtarak. Viza do riadresohen azil kërkuesit në Suedi. Partia Socialiste gafat e qeverisë në protokollin e 100 vjetorit. Letra për Ramën Veriaj po e kthen freshi në harem. Babai qëllon me kalash, gruan dhe djalin, ngjarja në Lezhë. Opinioni nga Eni Vasili, pavarësia me sytë e përtej detit. Çfarë votash po kërkon LSI nga Agim Baçi. Haradinaj do punoj për të bërë sa më shpejt kryeministër. Gazeta Shekulli, Greqia presion Shqipërisë në NATO. Avramopoulos dhe Panariti takohen në samitin e NATO-s, zbardhet biseda, ministri grek kërcënon me integrimin. Prokurori italian Bam Peng, trupin e djalit tim të vrarë, flet pa Almeda, dy familje në Laç kanë hapur mortin, morgu i Milanos nuk ju dorëzon trupat e të afërmve. Majko Berisha doli i fituar me deklaratat për bashkim. I dërguar i SBA-s, vjen drejtori Departamentit të Shtetit Jonathan Moore, takon të parët Metën dhe Ramën, bisedime për statusin. Vendimi i grupit, Partia Socialiste do abstenoj për kryeprokurorin Eri Lalla, Tom Doshi do votoj pro kandidaturës. Mbeten pa paguar ushtarët tanë me mision në Afganistan. Gazeta Shqiptare, letra e Gjermanve, liroi Ilir Xhakin, antari trupit gjykues, provat nga gjykata e lartë. Tom Doshi kundër PS-s votoi Lallën kryeprokuror. Haradinaj, Berisha më bëri nder të madh, Ilir Meta më erdhi në shtëpi. Ironia e Ministrisë së Punëve të Jashtme Greke, Panariti ka të drejtë. Ministri Shqiptar i dha vërejtje publike kryeministrit Berisha. Mbledhja e qeverisë në Vlorë, Berisha shtetësi për të gjithë shqiptarët, Majko qëndrim pozitiv. Babai qëllon me kalash, plagos gruan dhe djalin në Lezhë. Buxheti Cano në komision nuk flas, më them nofulla. ILDKP në 2013-ën deklarohen borxhet dhe bashkëtuesit. Opinioni nga përparim Kabo, autoriteti i bojkotit në një fill moral. Vjoj me gazetën Shqip, krye artikulli Shqipëria e madhe në 28.000 km katror. Berisha shpall nismë në Vlorë pasaporta për të gjithë bashkombasit. Fyle, Shqipëria nuk ka status pas zgjedhjeve të lira, komisioneri flet para senatit francez. Imami lë parroga komandot në Afganistan. Shiu me buxhet më të madh se shishi. Primaries në Shqipëri janë të pamundura, një koment nga Mustafa Nano. Panariti Avramopoulos, retorikat nacionaliste nuk prishin marrëdhëniet. Bashkimi Europian si fuqi e butë në Ballkan nga Geron Kamberi. Vjoj me mapon, votimi për Lallën, Tom Doshi kundër PS-s për prokurorin e ri. Berisha në shtetësi pa kushte për të gjithë shqiptarët. Majko Enver Hoxha një Hitler i dytë, por i duen pare dhe vlerat. Përgjimet e heroinës fundosin alibin e agentit të antidrogës. Buxheti, lista e rrugëve ku do t'investohet në 2013-ën. Sherri për alkoolin, buri plagos gruan dhe të birin, ngjarja në Lezhë. Djemte për qartë të Amerikës merr çmimin 100 vjetori i pavarësisë, dokumentari i gazetarit Sokol Balla. Ekonomikus nga Ardian Civici, borxhi, rritje ekonomike apo problem për financat. Gazeta Tema, Berisha në korrik 10 milion pasaporta për të gjithë shqiptarët në Ballkan. Alianca Kuqezi i zë rrugën Berishës në Vlorë, policia i largon me forcë. Komisioni Europian po ndjeki me vëmendje procesin e kryeprokurorit të ri. Zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit takon Ramën, SBA të angazhuara për zgjedhje të lira. Partia Socialiste do abstenoj për kryeprokurorin, guri provës për të zbardhja 21 janarit. Editoriali nga Mero Baze mban titullin Kaiku. Shqiptarja.com, festivali 11, Sina spionoi vajza e Enverit, rëfehen ish prezantuesit Edi Luarasi dhe Bujar Kapexhiu. Pasuria toptanët çojnë në gjyq gazetarin Blendi Thevziu. Berisha shtetësi për të tërë ish ministri Peçi e bën për vota. Lezhë burri plagos rën djalin dhe gruan. Preveza Panariti kundër Sali Berishës. Shkurtohen fondet, ikin 500 ushtarak pa qëruajtësit pa paga. Komenti nga Preç Zogaj, ligji është zbatimi. Standard, titulli qendror Partia Socialiste, jo vot kryeprokurorit, Dule pro. Berisha shtetësi për çdo shqiptar që aplikon pavarësisht nga vendbanimi. Deklarata e Berishës për Prevezën Majko ishte e drejtë në kontekstin e saj. Përplasjet për përgjimin e telekomunikimeve rrëzohen propozimet e prokurorisë dhe opozitës. Institucionet e pavarura bien dakord me buxhetin e 2013-s në Komisionin e Ligjeve. Metropol, nacionalizmat, Berisha të krijojmë një identitet, Rama po krijohet konflikt me fqinjët.
Krimi në familje i 62 vjeçari vret me armë zjarri gruan dhe djalin. Qeveria nuk kemi detyrime të pashlyera për kompanitë, buxheti, shëndetësia kërkon fonde. Noka nxisit e azil kërkuesve do të përballen me ligjin, ministri i brendshëm takime në Suedi. Koha jon Berisha shtetësi për çdo shqiptar kudo që ndodhet. Kryeministri njofton nga Vlora e Pavarësisë ligjin për dhënien e shtetësisë shqiptare për të gjithë shqiptarët në përbot. Qeveria mblidhet në Vlorë si do ta zhdukim albanofobin. Ministri Noka paralajmërim të ashpër azil kërkuesve. Vrau motrën dhe të dashurin e saj në qeli pas 15 vjetësh arati. Shtohen rastet me laringit ku gabojnë personat që preken. Tirana Observer, skandali me amnistin, po lirohen kriminalët e rrezikshëm. Nisma e Berishës nga Vlora është shtetësisht shqiptare për çdo shqiptar kudo që jeton. Kukës miqësia me futbollistin e Mitura dyshohet se u vra për dashurin. Gazeta 55, Berisha shtetësi për çdo shqiptar kudo që ndodhet. Shtetet e Bashkuara, vendi Shqipërisë në Bashkimin Evropian, jemi të angazhuar për t'u ndihmuar. Në 100 vjetorin e themelimit, ushtria kombëtare me dinjitet dhe fitimtare. Edi Rama po e kthen Freshin në harem për veten dhe miqtë e tij, denoncojnë publikisht kryetarja dhe kryesia e Freshit Dega Greqi. Vjoj me sot, Renea tërheq zvarr aktivistët e Aleancës Kuqezi, Berisha, shashk nacionaliste me nënshtetësinë. Policia reprezalia arreston aktivistët në Kavaj. SBA, Berisha në vëzhgim, do mbrojmë zgjedhjet e 23 qershorit. Arben Imami fryn me 120 spion shërbimin informativ të ushtrisë, 660 milion lek për përgjimet. Opozita abstenim për Adriatic Lallën, krye prokurori i ri thellon hendekun mes Partisë Socialiste dhe Pushtetit. Rama, buxheti 2013-s rënues për ekonominë, Berisha po e lë vendin në borxh. Rilindja demokratike në shtetësi për të gjithë shqiptarët, Berisha drejton qeverinë nga karrigja Ismail Qemalit. Albanofobia do të zhduket vetëm nëpërmjet procesit të bashkimit vendosur për paqe dhe stabilitet. Fyle për Senatin francez, propozojmë statusin kandidat për Shqipërinë. Të përndjekurit fituesit e afishuar në lista mund të nisin aplikimet. 100 vjet forcat armatosura Shqipëria, faktor sigurie në rajon. Zëri popullit, buxheti i ikjes, qeveria mbyll dyert. Brukseli kujdes me zvendësimin e kryeprokurorit, opozita dekretin Ishanit antikushtetues. Berisha fut qeveri në muze për dhos flamurin e pavarësisë me dy gishtat e krimit dhe korrupsionit. Buxheti 2013, një tjetër premtim i pambajtur. Integrimi, panariti Clinton vlerësojnë të shkëlqyera marrëdhëniet mes dy vendeve. Meta Moore të ecet më shpejt me reformat të evitohen retorikat konfliktuale. Komisioneri për zgjerimin fyle Shqipëria Progres domethënës jepet statusi kandidat. Vjoj me gazetat sportive, sporti shqiptar pezullohen 8 lojtarë të Partizanit. Zeniti shtang Milanin Real Show, City e mbylli fundit, sot luhen ndeshjet e fundit në grupet e tjera të Champions. Tronditet Holanda, Viroj si vritet nga fëmijët futbolist. Kombëtarja Zvicra e Thret, Basha i lodhur nga Shqipëria. Sport Express, Partizani në kolaps, pezullohen 8 lojtarë, vendim drastik i klubit. De Biazi, unë votoj këtë 11-çe në Super League. Peç Plaku parajsa që kanë gjetur në Korç, në Holland gjyqtari rrihet për vdekje. Champions League, Manchester City jashtë edhe nga Europa League. Real Madrid, Ancelotti apo Löw, kush e pason Mourinho-n? Sot në Donetsk, Juve si duhet vetëm një pikë. Panorama Sport, Josa në prokurori për Kastrioti Vllaznia, trajneri Skënderbeu thirret për ndeshjen e vitit të kaluar. Revolt tek Partizani, pezullohen 8 futbollistë. Liga e Kampioneve, Milan bën bllof, Reali dhe Dortmundi pa mëshirë. Juventus, Buffon, kemi frik nga humbja, por do t'ja dalim. Barça sot në shërbim të Lionel Messit. Studimi, lojtarët e shumtuar, luajnë më mirë. Metropol Sport nuk dali në stërvitje, Partizani pezullon 8 lojtarë. Hasan Lika, drejtori i ri sportiv i skuadrës. De Biazi nuk e kuptoi mos aktivizimin e Canës. Ancelotti dhe Löw të përzgjedhurit për të zënë vendin e Mourinho-s. Milan i dhuron Zenitit Ligën e Europës. Real argëtohet me Ajaxin, fitore madhështore për Olympiakos. Juventus luan ndeshjen e jetës, Bayern dhe Valencia luajnë për vendin e parë në grup. Galatasarayn dhe Klujin i kualifikon vetëm fitoria.